për 10.4%, kurse norma e interesit të kredive ka qenë 7.2%. Dua t'i theksoj edhe dy çështje të cilat kërkojnë zgjidhje më të shpejtë, 48.2 milion euro, çka do të thotë që ka pasur rritje vjetore prej 23.7%. Orientimin në fitim në realizuar kanë arritur të dyfishojnë profitin e tyre nga dy pakuptueshme, mosgatishmëria e institucioneve dhe reagimet e OJQ-ve, sa herë merret një e varfër të shoqërisë tonë me dhënien e kredive me kamata shumë të larta. Rrushëm të autopërgjegjësisë në vitin 2011 me procedurë të shpejtuar për të krijuar kushtet ligjore që të vim deri te kartoni i gjelbërt. Faleminderit të nderuar kryesues, nderuar kabinet, nderuar deputet, Banka Qendrore e Kosovës në pajtim. Sidoqoftë, ne duhet ta votojmë. Raporti BGK-s ofron të dhëna për gjendjen ekonomike në përgjithësi, përfshirë edhe sektorin real, sektorin fiskal, sektorin e jashtëm dhe sektorin financiar. Përveç kësaj, raporti përmban shërbimet e siguruara për autoritetet dhe komunitetin financiar si dhe publikun, si dhe për zhvillimit e brendshme dhe bashkëpunimin rajonal dhe ndërkombëtar nga BGK. Në bazë të dhënave të pasqyruara në raport, shihet se në vitin 2016 ekonomia e Kosovës u karakterizua me rritje të aktivitetit ekonomik kundrejt vitit paraprak. Sipas vlerësimeve të BGK-s, norma reale e rritjes së brutoproduktit vendor ishte 3.4% në vitin 2016. Rritja ekonomike e vitit 2016 u mbështet nga rritja e kërkesës së brendshme, përderisa neto eksporti ndikua negativisht në normën e rritjes ekonomike. Rënja e vlerës së eksporteve dhe rritja e vlerës së mallrave të importuara rezultoi në zvoglimin e shkallës së mbulueshmërisë së importeve me eksporte në 19.1%. Vlera gjithsej të remitencave në vitin 2016 ka arritur 691 milion euro, pra ka një rritje vjetore prej 3.8%. Kategoria investimeve të huaja direkte në vitin 2016 ishte 215.9 milion euro, që paraqet nivel më të ulët krahasuar me vitin paraprak, që ishin 308.8 milion euro. Komisioni për Buxhet dhe Financa ka shqyrtuar këtë raport të Bankës Qendrore dhe ka vlerësuar se i njëjti është gjithë përfshirës dhe përmban të dhëna dhe informata që kërkohen me ligjin për Bankën Qendrore të Republikës së Kosovës dhe i rekomandon kuvendit që ta miratoj atë. Atëherë në emër të grupit parlamentar të RDK-s, a japëm mbështetjen për raportin e fjalë. Kjo bankë, ne si grup parlamentar do të përkrahim këtë raport. Ne grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës e kemi shqyrtuar raportin e Bankës Qendrore të Kosovës dhe kemi ardhur në përfundim se Banka Qendrore e Kosovës ka përmbushur detyrën ligjore duke ofruar raport të përgatitur mirë dhe sipas kërkesave të ligjit për bankën. Sipas vlerësimeve të Bankës Qendrore të Kosovës, vlera e shtuar e prodhimit në vend ende mbetet e ulët, kurse rritja e kërkesës së brendshme ka ndikuar në rritjen e vazhdueshme të importit. Ritmet e larta të deficitit tregtar e pengojnë arritjen e një norme më të lartë të rritjes ekonomike. Mbulueshmëria e importeve me eksport është vetëm 19.1% krahasuar me vitin 2015 që ishte 1.2%. Bazuar në këtë situatë, qeveria duhet të rishikoj politikat e saj zhvillimore. Së cila do të jenë politika strategjike të Kosovës për të ulur disbalancën e madhe në mes të eksporteve dhe importeve, janë çështje që imponojnë nevojën për analizë përmes vendosjes së dialogut ndërinstitucional për të gjetur modelin më të mirë për zhvillim ekonomik. Pi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës e përkrah rekomandimin e Komisionit për Buxhet dhe Financa për votimin e këtij raportit dhe ftoj deputetët e këtij kuvendit që ta votojnë këtë raport. Ne jemi dakorduar si grup ta miratojmë këtë raport të rregullt dhe të paraparë me ligj. Pra ne do ta miratojmë si grup parlamentar këtë raport. Edhe grupi parlamentar 6 plus e ka shqyrtuar raportin me rekomendime lidhe me raportin vjetor të Bankës Qendrore të Republikës Kosovës për vitin 2016 me rekomendimet nga Komisioni për Buxhet dhe Financa dhe të njëjtin do ta miratoj dhe do të votoj për të. Faleminderit. Sus, grupi parlamentar Nisma ka shqyrtuar raportin vjetor të Bankës Qendrore për vitin 2016 dhe po ashtu ka konstatuar se ky është një raport i strukturuar mirë dhe i plotëson të gjitha kriteret për të shqyrtuar dhe miratuar. Unë dua të ndalem tek sigurimet, më konkretisht tek policat kufitare. Kjo çështje u përmend edhe nga disa
diskutues të mëhershëm. Duat të theksoj këtë çështje për shkak që edhe pse kanë kaluar gati 18 vite pas përfundimit të luftës, mërgjimtarët shqiptarë vazhdojnë të plaçkiten në mënyrë të organizuar. Mënyrë mafioze me mbështetjen e institucioneve kryesore të vendit, duke filluar nga institucionet, pra nga mafia sigurimeve, shoqatat e sigurimeve, të cilat kanë krijuar monopol, e pastaj edhe tek organet tjera të BÇK-ja e kështu me radhë. Gjatë këtyre viteve janë plaçkitur rreth 200 milion nga mërgjimtarët shqiptar pa asnjë mbulesë. I vetmi shpenzim që kanë bërë kompanitë e sigurimeve është shtypja e policave. Që nëse diçka mbetet e pa trajtuar si duhet dhe pa adresuar nga institucionet përkatëse, është sektori i sigurimeve. Vetëm një nga aspektet është këto që përmendi deputeti Topalli, problemi i kartonit të gjelbër që është sa teknik, pra mungesë një konsistencë në ndjekjen e gjitha procedurave për të bërë pjesë e kartonit gjelbër ose për gjetë rrugë alternative përkohshme që mërgjimtarë tanë të mos vujnë nga mungesa kartonit të gjelbër, po aq është edhe problem politik. Po ato që më dëshiroj të theksoj është kjo që sektori sigurimeve ka mbetë brenda bankës qendrore, që është pak vende spaku në BE, kanë brenda bankës qendrore. Kam një përshtypje që nuk ka pas ndoshta vëmendje të nevojshme nga banka qendrore që ky sektor të zhvillohet sa duhet. Ju lës që të përgatitemi për votim. Të nën deputet për 67, kundër 10, abstenuan 12, konstatoj që Kuvendi miratoi raportin vjetor të Bankës Qendrore të Republikës së Kosovës për vitin 2016.